Yes, e ftojmë në një bisedë. Olti, na dëgjon? Po, si jeni, mirëmëngjes. Si është zgjuar Velipoja sot? Si është koha andej? A kanë dalë njerëzit akoma në plazh? Mirë. Shumë mirë, jemi zgjuar para jugut. Pastaj na keni lënë për në fund. Si po dëgjoj, ëmbëlsira për në fund gjithmonë. Ne e zgjodhëm si një nga plazhet më të bukura dhe prandaj e lam edhe për në fund, duke ditur se për të gjithë shqiptarët dhe jo vetëm për shqiptarët e Shqipërisë, por për shqiptarët kudo që ndodhen, Velipoja është një ndër destinacionet më të kërkuara dhe më të preferuara. Po, realisht po, sepse ka përveç detit që ka shumë pasër, pasi këtu kemi një fat që nuk ka porte detare. Ka edhe një rand shumë kuruse, e cila është, mund të them, doktori më i mirë për shumë edhe shumë smundje. Këto janë përse për këtë moshës pak më të rritur, nërsa mosha jonë që shqyra lojë në rini, kemi gjana më të bukra, gjana më të reja këtë vit. Shpresoj që dhe në sezonet e arshme do rritet edhe më shumë doza e investimeve për rinin, që Velipoja të ketë më shumë atraksion për rinin. Absolutisht, dhe ne kemi parë që çdo sezon në fakt Velipoja mbledh goxha të rinj, jo vetëm nga zonat përreth, por të rinj që e zgjedhin si destinacionin e tyre të pushimeve. Çfarë po thua që ka ndryshe nga viti i kaluar ky vit? Po, të them drejtën, këtë vit ana e pasërtisë, ana sistematike është më lart se sa sezonet e reja e kaluara. Ka investime serioze tek pjesa e infrastrukturës, po presim së shpejti që të kemi edhe një lidhje nëpërmjet rrugës të Shëngjinit. Vetëm çështje kohe është ajo, pa është një investim shumë mund të them frytëdhënës për plazhin e Velipojës. Pastaj në të ardhmen ke Bashkia Shkodër ka plane edhe për lidhjen e Velipojës me Ulqinin, që është një urë që do kalojë nëpërmjet lumit Buna. Perfekte. Këto janë disa investime që për Velipojën do jenë një oksigjen dhe një hapësirë më shumë për ta, një mundësi më shumë për t'i lanë edhe Velipojës atë synin pozitiv, se deri tani ka mesi tip xhepit anash. Duhet më shkon Shkodër një herë për marrën Velipojën, në po tani mund ta kenë direkt. Po, mund ta aksesojnë akoma më shpejt. Pushuesit më të shumë, sepse di që të shumë të huaj e vizitojnë, pra ka të huaj që vinë vizitojnë. Po, ka, këtë vit kemi hasë shumë Polak, kemi hasë shumë Romun, Kroat, edhe mendoj që kjo është një interesi ty në ma shumë, unë këto i kam hasë të më drejten në Ulqin, unë shkoj shpesh, gjatë sezonit më shumë e pasë, sepse normalisht Ulqini është më i zhvillum se ne, ka një turizm më të konsolidum, do të marë parasysh është një mini shtet i vogël që dhe mbahet kryesisht, e pra mbahet kryesisht nga turizmi, po, Olti, dhe po, si i tillë ka një industri goxha zhvilluar. Shumë të zhvilluar dhe ajo që më bën përshtypje është që shumica e pushuesve atje janë të huaj dhe është komplet kjo pjesa e Kroacisë, Rumanisë, Polonisë, kam pa edhe kroat, pra secili njerëz që kanë plazhet e tyre, por që gjithmonë lëvizin. Gjatë që neve nuk e kemi dot për arsye që mbase vetëm ajo pjesa e lidhjes me ushqimin mund të japi një oksigjen shumë të madh. Po. Ti ushtron një aktivitet tashmë në Velipoj, por ke ushtruar më parë edhe në Drimadh. Cili do të jetë diferenca pasi e prek më mirë këtë lloj fush? Drimadh, mund të them këto vitet e fundit ka një zhvillim kolosal. Pasi edhe investimet atje janë investime vërtet madhore, mund të kam krahasim me Velipojën apo plazhet e tjera të Shqipërisë. Drimadh ka një magji, nuk e di, neve nuk na është dashur shumë me umsu, sepse është një plazh, mund të them një parajs e jona e Shqipërisë. Vetëm Drimadh ka një problem që nuk e ka investimin siç e ka Velipoja, për shkak të ke banjo publike gjithandej. Plazhe publike nuk ka shumë, por ka, ekzistojnë. Ti mundesh me vudi ku një çadër pa pi probleme dhe nuk është kjo nuk ekziston Drimadhës. Drimadhësi është një parajs nga bregu i detit e brenda, nga bregu i detit e sipër. Aty e pas në të njëjtën. Aty fillon çalon muhabeti. Olti, jam kurioze. Do vënja. Jam kurioze, Olti. 10000 lekë po makina, 15000 lekë kokteili. Aty më rrisë. Dgjoj, aty për atë do të pyes në fakt sepse ekziston një stereotipi që në sezonin veror si shqiptar në të gjithë bregdetin e kemi goxha të shtrenjtë. Ti mund të më thuash për Velipojën, sa është mesatarisht një shezlon? Po, në Velipojë momentalisht çmimet janë pothuajse të njëjta të çdo viti.
varion nga 700 lekë të reja ose 7000 lekë vjetra, shkon 10. Ka vende që janë periferi, që janë vende që ka investime, patjetër pastërtia është maksimale dhe lërgësia nga shezlonin, shezlonin është goxha e madhe, pasi do pagush taksa më shumë normalisht dhe çmimin do ta do të jetë pak më i lartë. Prohet, do rritet edhe çmimi pak. Se këtu është në bazë të metrave që ti merr, është edhe pagesa e taksës së bashkisë. Në për periferinë është kanë edhe 10-15, por në bazë mund të thonë që thuaj që mesatare është diku nga 700 deri në 1000 lekë. Po, po, kjo është çmimi mund të thami i qendrës Velipojës. Okej. Po për sa i përket kokteileve ose shpenzimeve të tjera, është e përballueshme. Po, besoj që po, hotelëria ka lëviz pak ka bënë një gabim këtë vit se e shoh që ka bënë një rritje të vogël, por e bani vetëm te pjesa qershorit, qershorit që rashi, pra zoti ja përdet. Gabim. Shumë gabim. Edhe tak i ulen shpimet në korrik edhe një herë gjithçka është po thuyse mirë, por ajo që vjet tek këtë vit është sepse turizmi ka fillu më shumë vonesë në Velipojë dhe kudo në për Shqipëri. Po a mendon që do zgjas më shumë Olti si sezon me që ka filluar edhe me vonesë dhe me që po shohim këtë fluksin tani të turistëve? Mendon që do shkoj përtej shtatorit? Jo, nuk besoj. Nuk besoj. Nuk besoj sepse duke un kam vite që merrem me turizmin e verës, edhe zakonisht atë sezonin e parë godasin gjithmonë shqiptarët, pra pjesa e qershorit jemi janë pushuesi sidomos nga Tirana që shpërndahen dikush te pjesë në jug, dikush në deri, dikush në dut. Pra jemi një pjesë e shqiptarëve që bëjmë turizmin e parë së bashku me shqiptarët e Kosovës, të cilët këtë vit pothuajse kanë braktisë Shqipërinë komplet. Dhe për gjithë botën po flas. Po. Në krahasim me vite të tjera se mund të ketë tek këtu, por në krahasim me vite të tjera nuk është aspak optimal, domethënë nuk është optimiste situata. Po në kuadër të kësaj bisede, çfarë do i thuhet të gjithë dëgjuesve tan për Velipojën tashmë? Velipoja tashti është unë s'kam çfarë them, un jam shkodran, nuk mund edhe po të ketë ndonjë të met do ta fshehi. por është një plazh i qetë, është plazh. Ajo që ne po mundohemi është ta rikthejmë edhe herë rininë e viteve 2014, 15, 16. Velipoja ka qenë shumë e zhvilluar te kjo rrugë, domethënë te pjesa e klubeve, bareve. Pastaj u shuh një periudhë kohë dhe shpresojmë që ta rikthejmë prapë. Por neve gjithmonë jemi në varësi të rrugës. Jemi gjithsesi, pak të mbyllur. Ne në udhëtimin tonë kemi përzgjedhur Velipojën si një ndër plazhet më të rëndësishme dhe e sugjerojmë më së shumti, kështu që do shihemi atje për ta bërë këtë bisedë përballë edhe për ta shijuar Velipojën nga afër. Ne të falenderojmë shumë që gjithë kohën. Ju pres hajdeni me rroba banjot. Patjetër. Punë të mbar për sot dhe gjithë të mirat. Falenderojmë shumë. Mirupafshim, falenderoj. Mirupafshim, kalofshim. Përshëndetemi edhe me Oltin dhe vazhdojmë udhëtimin. Na kanë mbetur pak minuta për të arritur në destinacionin e ditës. Nuk dim kë plazh të veçojmë më përpara në Shqipërinë tonë të bukur.